Mirë se u rikthyet. Jemi në trokit më shije me Shef Bredoni. Ne dini tani. Mirë se u rikthyet. Po pra, mirë se u rikthyet, ata që ishin u rikthyet. Ato, nëse të kanë qenë ulë. Ne, s'ka gjë. Mirë se erdhë ju të tjerë që sapo keni ardhur atëherë. Atëherë, pa humbur kohë sepse duhet edhe të përpunojmë produktet siç kemi thënë gjithmonë. I bëjmë gati, pastaj fillojmë gatimin. Jo, fillojmë gatimin dhe u prit se. U prit. Që kjo për të pre. Kështu që vazhdojmë me Mirë, shohim recetën e ekran për pjatën e sotme, të shohim se çfarë do gatuajmë sot. Unë ende nuk e kam të qartë. Atëherë, lule lakre t'i ganisur me karkaleca dhe avokado. Okej. Për dy persona ju duhen një lule lakre plot, 8 karkaleca, mesatar flasim apo jo, Brenton apo të mdhenjë, të vegjël. Mesatar, mesatar. Okej. Një avokado, një lajm, një qep, një thelpi hudhër, kosto e gjithë pjatës 600 lekë të reja, për ju që flisni me të vjetrat 6000 lekë të vjetra. E lancojmë edhe një herë recetën në fund të kësaj pjese, kështu që nëse doni mund ta merrni edhe atëherë shënim. Brenton i më dha një avokado. Ej, ke parë të videon? Në avokado, thanks! Në, që di, jo, është e bebi, është një bebë që i bëjnë dhurat për krysh lindjet një avokado. Dhe është aq, u bë virale a video, sepse djali ishte aq i sjellshëm, që e api avokadon, edhe ishte kështu i gëzuar pa fund. Sa mirë dhe ishte kështu se më bëshim gjithë dhurat për avokado, ta meshin të mirë qënë, ke përës të shi. Po pra, dhe ta, oke, kur dhurat, anani. Po e kam telefonit, tani. Po, më bërkot do të marim një rende, marim dhe lure lakrë dhe kalim rende. U tani që i bëj avokado, të daj në gjysë, presë, si? Ako avokado dhe presë në gjysë, të eqish bërthamën, të qërosh. Që të bëjmë pjesën e skuqet dhe tiganisis. Ndërko, lure lakrë nuk kemi kujdes, mos vejmë pjesën e degve. Brenda, që ka i qiki fort kjo avokado? Bëj kujdes gishtat të tutën. Jo, gishtat mirë, po nuk do në hapet. Do një dorë? Wow, jo që u hapu, hap perfekt. Dhe kalojmë tani në rend lule lakrën dhe bëjmë si do e trajtojmë si të jetë në kuskus ose oriz. Do e trajtojmë lule lakrën si të ishte kuskus ose oriz? Yes. Si? Ja, kështu si po e sjellim tani. Më ndërra se si po e gatuan thua? Po. Po ashi më si u bë, nuk kam menduar se mund të vinte ndonjëherë lule lakra në këtë formë. E, ka në mënyra të ndryshme. Bravo ju shefat. E sili në mënyrë, te kam bërë dhe tjera, kështu që është një pjatë, po themi, disi e veçantë, në për restorantit mira shërbet goxha, shërbet shpesh. Gjithmonë, nëse do ju duhet që ta kaloni avokadon në tigan, ose në tenxhere, bashkë me perimet e tjera, gjithmonë siguroni që kur ti blini të jenë të fortë dhe jo të butë, ata që ndoshta janë pak më të zinë nga jashtë, një jeshile pak më e fortë, janë gjithmonë më të butë brënda, dhe bëni kujdes, ata mund t'i merrni për të përgatitur tost në mëngjes ose nëse doni t'i bërni në formë gjallë timbi bukën, por nëse doni t'i gatuani gjithmonë merrni të fortë ose këta që kanë ngjyrën pak më të qetë. Yes. Avokado që është më e rrët, ndryshe shkrimi bëhet gjallë. Bëhet shkrihet në tigan avokado që për shembull kemi këtu, ajo përballon skuqet, po, përballon skuqet, përballon ujin, përballon edhe salcën, po themi nëse ne do të bëjmë një krem ose diçka tjetër. Po. Një lule lakër besoj se është e mjaftueshme sepse ideja nuk është të bëjmë dhe shumë sasi, por të sillim diçka me cualitet. Po, duhet të shkapus këtë tani. Shikoni pak se çfarë kam bërë këtu, një vepër arti. 2 sekonda. Ose me një fik tjetër. Atëherë kush ka një ide? Një fik tjetër. Jo, nuk ka nevojë me fik tjetër. Keni koshin. E të veshur. Okej. Fika nuk prej lart. Faleminderit që e di, po thash mos u incident tjetër. Mirë që na iku kamera largë, se dini se çfarë priste. Okej, thjesht bëni kujdes me fikat edhe me prerjet. Pjesën çfarë forme duhet të sjell avokadon? Mund ta presh në feta, jo shumë të holla, diku tek një gisht. Okej, kjo i bëj para. Mirë. Pjesën që mbetet të lule lakrës mos e hidhni, mund ta përdorni më vonë për të bërë një salcë shumë të mirë për peshk. Mund përdorni koc, levrek, lule lakra është shumë e mirë. E bashkoni me pak ujë, nëse keni stika akoma më mirë. Çfarë kujtove tani? Është një krem, po themi është disi tipike që njihet më shumë jashtë se sa këtu, nuk është se ne njihemi shumë për salca. Çfarë është kjo? Bëhet me lule lakër, me kanellë dhe stika. Lule lakër, kanellë dhe stika. Po. Tek zyra e lule lakrës bëhet si me ujë, si me qumësht. Edhe kanella jep atë shijen akoma më të fortë, më të mirë. Okej, jemi afër përfundimit të grirjes së lule lakrës. Merrni me tërzi, mos nxitoni, po unë do ta bëj pak më me shpejtësi për afër. Okej, mbarova me avokadot. Okej, mund ta pastrosh pak pjesën aty, hidhni te tasi. Tani do t'i hedh këtu. Mund ta ndezësh tiganin. Çfarë temperature do?
Maksimum. Maksimum që të nxehet sa më shpejt, pastaj do ulim sepse jo, do karamelizojm qepën. Jo, vetëm që ta vendosë maksimum. Mhm. Ato bëhet këtë. Ah, okay. Do heqet e bishtin. Nëse hoqet bishtin fare. Si e bëre ti në mëngjes? Për ata që se din mendojnë e theu këtë. E theu apo. E prishit ti gjithë. Muzika ishte, don ishte vendi i durt. Ça çan këta çuna sot, okay. Ale çka ka pirë ai që po na shton emision. Okej, okay, jemi gati. Pastrojm durt. Ua, doja të hidhja pa këto. Apo. Mendova se e zure. Ah, okay, mor Brenton, mor Brenton. Luaj lakra për dy persona. Këtë po bëjmë për dy. Mm-hmm. Nëse keni më shumë njerëz, bëni më shumë. Unë kam përdorur gati gjysë lule lakër, jo një lule lakër të madhe të plot. Kështu që gjysë lule lakër pak a shumë për dy, me një lule lakër katër i nxirrni. Pastaj mos harroni që mund edhe të shoqëroni me një sallatë ose mish ose ku diun. Se a mund ta pranoj për shembull edhe, jo, meqense keni kar, megjithëse keni karkaleca. Po nëse nuk do kishte karkalecat. Mund ta shoqëroni me filet topule për shembull të produktet që ne vëmë ti produktet që ne vëmë ti gam, mm-hmm. Pavarësisht që mund duket pak këtu, po shtimi i kakalecave, shtimi i qepës, shtimi i avokados. Edhe avokadot që janë i jep volum, vërtet. Jep volum. Mm-hmm. Mund t'i japësh pak nga dora jote, ndërkohë që faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Grim majdanozën. Faleminderit. Faleminderit. Direkt do grim dhe qepën. Sa vajte herë si thua, më aftu është kaq? Edhe pak. Edhe pak? Edhe pak. Nuk më besohet që ti për herë të parë të edhe pak. Do karamelizojmë qepën. Kështu që heqim degët e majdanozit. Ua, duhet të presim qepën, domethënë. Po. Po pse s'ta lëm pa majdanoz, ti bën qepën. Okej. Okay. Ndroj fushat, hajde. Jo, po duhet ja të sjell aty. Okej. Okay. Okay. Mendova se do ishte më thjesht ashtu. Marrim qepën, atëherë. Na fal Ziki. Na duhet të gjithë qepa. Okej. Okay. Edhe na duhet për zgjati, kështu që s'duhet ta prim në kubik shumë vegjël. Majdanozi sa më imët, ë? Po, majdanozi sa më imët. Okej, okay. Okay, merrni fikën. Të dy tani. Prerjet duhet të vinë nga para mbrapa, që t'ju ndihmoj më shumë të presë të pjesa e prerjes. Unë sigurisht që nuk jam aq shpejt sa Brentoni, po çon cikaren, si thosh ta bëj mirë, ta bëj deri në fund. Kur arrini këtu në fund, thyeni qepën, mm-hmm. Ketë më shumë bazament. Kjo është e gjitha. Edhe një qepa tjetër, kujdes gishtat. Kujdes gishtat, mbani largësinë që duhet te pjesa e kostës gishtit dhe filloni prerjen duke e nxjerr nga sipër poshtë. Sa të arrini të përfundimi? Mbarova më duket. Keni arritë të përfundimi, thini qepën dhe njerë se këtu ka më shumë bazament tani, edhe jepi. Sa të bëjmë të fjetë gjata? Shumë e thjesht, ama mos u tërgoni shumë pa kujdesum të pjesa e prerjes. Sa më ka marru ria o Brenton, nuk e kejtë. Ja, kjo që do përvosht të shi është Gorda. Spektakl. Do thush ti ka lule lakër, po që do jabi shumë shiet. Jo, nuk kam shumë shiet lule lakër. Ah. Nuk e di, sigurisht që më ka ndodhur që shumica e njerëzve që unë njohë të mos e kanë qef lule lakre, po çon si ka kjo. Po çon si ka kjo. Po çon si ka kjo. Nuk më pëlqen aroma kur e gatuajmë në shtëpi, po është e shëndetshme, kështu që çdo gjë po ta po të kujdesesh, t'i japësh formën e dhur, ka një shije tjetër për të. E ke vënë reti që gjërat po ta mendoni mirë, gjërat që na bëjnë më mirë për trupin dhe për organizmin janë ato që mbajnë erën më të keqe. Hudrat, brokoli, ja, me qenë Allahu te hudrat. E kuptoni? I kemi... Bëjmë gati po pra, hudrat, dy thelpi hudrat. Në rastisht janë gjërat që gjithmonë bajnë mirë më të keqe. Që duhet, duhet sepse janë shumë shishme, po që realisht po t'i gatuajmë si dhe qepa, dhe pjesa e qepës nuk është se mba në një shiet fort ose të keqe, po t'a gatuajmë mirë. Jo. Bëjmë karamelizimin dhe gjitha. Disa njerëz nuk e kanë qef dhe unë nuk e di pse nuk e kanë qef, se përgjithsisht qepa është ajo që jep shije çdo pjatë. Përveç rastit kur duhet të shkojmë diku edhe nuk duhet të bajmë mirë. Qepa po t'i ganiset mirë, po të karamelizohet mirë, vjen si ëmbël, nuk vjen më asherë. Kështu që po ta konsumoni të gjallë, tjetër gjën, sallat. Po pra. Atëherë, shtypim pak mbledhim thelpin e hudrës, mm-hmm. Pasi kemi prerë. Shtypim. Të dalë e lëngur vam shumë që ti gjithmonë thua edhe aroma. Afrojmë këtu. Për dikë që ndoshta nuk e duron dot, është patjetër e nevojshme hudra në këtë recetë. Është e nevojshme, është sepse jep akoma më shumë shije. Kështu që është pak e vështirë ta përshtojmë. Këtë do e lëm këtu, nuk e hedhim direkt sepse rrezikon të digjet. Gjithmonë e kemi thënë këtë hudrën asnjëherë në fillim. Digjet dhe jep një shije shumë të shkurtër. Çka, unë mund ta hedh që në fillim. Po unë ditë i ruaj nxehtësinë tiganit, jo të gjithë në shtëpi ditë i ruaj nxehtësinë tiganit. Domethënë ti tani po gatua sikur të ishe dikush në shtëpi. Po bëj, okay. Bën, po bëj hamba sapi, si do ta bëni në shtëpi? Nëse ka dikush që është jaft, ta mbaj dësinë e tiganit, mund t'ja hedhi që tani nuk prish punë. Mm-hmm. Nëse nuk diti mbash dësinë e tiganit, mos e hedh sepse do prishësh pjatën, është gjuna. Okej. Okej. Jemi në fazë që po i shtojmë të gjitha tani në tigan. Po?
për ju që sapo keni ardhur dhe nuk e dini se çfarë është kjo, kjo është lule lagër e grirë, e kaluar në rende. Që yes. Habita kur Brenton i thashë se ta trajtojmë si kuskus, dhe po ta mendosh mirë, ka pothuajse të njëjtën teksturë. Lule lagër, këtë mund ta bësh edhe me brokolin. Dhe një ngjyrë akoma më bukur dhe një ngjyrë jeshile. Po mund të miksonim bashk, pse jo? Edhe mund të miksojmë, po që doja të mbaj një ngjyrë solide, si më thonë... Vetëm një shilë ose vetëm të bardhë? Më shumë solla lule lakrën për ide, sepse njerëzit mendojnë hava lule lakrën që të bëjmë, dhe bëjmë furë, dhe bëjmë salatë zirë. Po, ka shumë, nuk është se ka shumë metoda. Ke lule lakrën, shpi nuk di që të bësh, unë velesh me salatë gjithë, lule lakrën zime, karotë zime, brokoli. Të vjen lule lakrën e zirë këtu. Ose në furë. Karota, lule lakrën, brokoli. Kështë bëj një ndër vetës. Bëj një gjë ndryshe. Bëj një gjë ndryshe, përdor një rende, një mund të shpëtoj jetën tate. Mirë, që edhe ne të kalojmë pak të filmat shqiptar, na shpjego pak se çfarë kemi në këtë proces për të bërë dhe se çfarë do humbim ne ato 20 sekonda që do shkojmë filmat. Shtojmë pak vaj, përzihem mirë. Në tigan kemi qep lule lakrën. Karkalecat. Do shtojmë avokadot. Do hedhim majdanozën, do i shtojmë me lëngun e lajmit. Okej, pra në fillim karkalecat, pastaj avokadot, pavarësisht se avokadot janë pak më të fortë se karkalecat. Po. Tash i shtojmë hudrën, e shtojmë gjithë me radhë. Mirë. Do të keni kujdes me vajin. Shagati të rikujtoja numrin. Ah, okay. Nuk ka problem. Atëre, e keni edhe në ekran në 069-92-92-646. Ju mund të telefononi në çdo moment që prej momentit kur bie gongu në fillim të emisionit për të luajtur me ne. Kuisi fillon vetëm pas pak në orën 12 deri në 12:30 kemi pjesën e parë dhe pas intervistës me të ftuarin VIP kemi pjesën e dytë ka ora 13:15 deri në 13:30. Një nga katër lurat për të cilat ne luajmë janë edhe filmat shqiptar. Kemi 3 filma, një e kemi gjetur, na duhen titujt e dy të tjerëve. Tek numri që shihni poshtë lini edhe në tuaja dhe kur ju futeni në transmetim i marrim ne, nuk harxhoni asgjë. Shihni filmat. Shoku kapiten, urdhri juaj u zbatu. I faleminderit. Kush është ai? Këta ishin filmat shqiptar, ata ishin 4, e kemi gjetur, shtë tjilu e ka gjetur një zonjë, në mos ka bojë dje, ka dhe dhe 2 fitit e tjerë të gapuar, me gjithë se ne na duhen 2 të tjere që ju të shpallën i fitues dhe dje që duratat më të mira gjithmonë shkojnë për filmat shqiptar. Kemi dhe lojën e personajit në puzzle, gjithashtu edhe kutin e zezë, ne fshejim një fjalë, një objekt, dhe ju me antë të tre pyetjeve të cilave ne i përgjigjemi me po ose jo, duhet e gjeni se çfarë ne kemi fshehur aty brenda, përgjithsisht tregohemi shumë i stres. Kemi edhe lojën e fjalëve. Tani do shohim dhe personazhin në puzzle, është një këngëtare e huaj, shumë e famshme. Po duke qenë se Ermali tha që kjo nuk është se është në periudhën më të mirë të karrierës së saj, unë po ju them që ka pasur bashkëpunime shumë të suksesshme edhe me DJ-të të famshëm. Kështu që ndoshta kjo mund të ndihmojë paksa. Është e huaj, e tham. Po të fokusoheni tek logoja Init dhe tek logoja Trokit, keni vetullat, keni buzëqeshen që kjo vajza e ka shumë tipike. Okej. Okay. Tipike si? Do me thënë, jo, tipike ka karakteristik të vetën që ti e dalon nga busjesha që është kjo. Luaj vetëm pas pak, tani është koha e Brentonit. Okej, okay, po shtrydhim lajmin, ndërkohë kemi më ka pakun që të marrim më shumë zësi. Në tigan kemi lule lakër, qep, avokado, yes. Hudër, karkalecat. Po, heqim ka pakun, përzim mirë. Qep lajmin, lajmit e mira gjithmonë. Lajmit e mira. Do të përzim mirë që siguromi që karkalecat fillojnë dhe të skuqen. Me lëngun e lajmit tani bëjmë një shuarje të mirë. Do të ketë nxehtësinë maksimale. E kemi, po, e kemi në maksimum edhe nxehtësinë. Kemi ruajtur thjesht 2 feta lajm, sa të shkojmë pjatës për dekor. Kam përshtypjen gjithmonë. Bëjmë shuarjen. A, dhe tani të vi aroma. Të shkojmë bëjmë diçka. Mbyllim tiganin, që të ri aroma brenda dhe përzijem. Mos u alini fëmijëve në dorë, këtë ju lutem. Jo, asnjëherë. Mos rrezikoni me fëmijët. Okej, më duhet pak gota ujit? Pa. Ma morë edhe gotën e ujit. Pak ujë. Okej. Tani vjen në mas pak më kremozë, se ishte... Tani përzim. Një minutazhin e në regull. Dhe sa të lëmë kështu? Sa të fillit athithi dhe të bëhet një mas... E, po kjo që ka pjatë fantastike të tjesh në brektet, o zot, në verë. Kjo zakonisht shërbet më shumë si tavë. Si tavë? Po. Unë nuk e di se shoh shumë
në plazh këtë gjë. Po edhe në plazh bëhet, po që më shumë si tavë. Okej, sa jemi këtu, shtojmë krip. Tjetër që kemi ndonjë erëz për këtë pjatën. Majdanozin. Majdanoz në kemi këtu, që unë preva me shumë dashuri për ty. Mund t'ja shtosh? Okej, të gjithin? Për në qërikun. Okej. Faleminderit që nuk po ja shtojmë të gjithin. Isa, shumë krye shile kemi sot. Prit. Se më gjithmonë i bëjnë një foto kur është akoma në Tiganë. Jefi. Përzi e mirë që të merret pjesa e shijes, lajmi që shuajtëm bashkë me kripën, piperin. Nuk e di pse, po unë kur i bëj foto kur ti je akoma në, po prit më prit. Kur është akoma në Tiganë, më duket sikur më kujtohen më mirë për bërësit. Ose më bëhet foto më mirë. Se bëre foto tani? Sepse kur jam në shtëpi dhe dua ta gatuaj, më kujtohen më mirë për bërësit. Kur e kam vetëm surpriza jote ishte kuskusi nga lakra, ajo ishte një nga surprizat që do e servirmi. Bravo. Isha shumë interesante. Si që dhe të Sarës që ideja lulli lakrës ose shumë produkteve tjera ti thua hamë se s'kam që i bëjmë, mund t'i bëjmë vetëm furë dhe versione ose t'i rëzira. Këte mund t'a bësh dhe me brokoli, mund t'heqesh avokadën sepse brokoli ishe shile dhe du t'a thuj me diçka tjetër, mund vendosësh perime të ndryshme, së shë thonë marsh avokado, t'eshtë të thujesh brokolin e grirë, e shili avokados. Qaj deshe ka këtë bjallë. O Sara, shkojmë me të këndyrë? Shkojmë, hajde. Kujdese mund pak për vëndin e shefi preferuar, që gjithmonë Sara ja në rëmuj. Se në bëjnë që vërdal të i rëmuj? Shiko, unë e ndimoj gjithmonë me gatimin, tani do bëjo njërë dhe tjetërën, hajde tjetërën. Në përqenë shusë të ta marrë këtë. Nërë. Ta marrë këtë. Jemi shumë të mirë atë të tremet në barda. Lërë, se lash këtu ku ta qosh. Në fakt, një nga gjërat që do marrë kur mbaroj sezonin, do jetë ajo me fototonës e shumë e bukur. Jo, në fakt, nuk do ta marrë, do t'ndajmë të tre. Do t'ndajmë, do t'ndajmë. Po na vjen një tjetër dhuratë nga një mikesh e cila është duke punuar në pe, logo në Trokit. Kështu që mezi po e prezë këtë dhuratën, më ka shkruar në Instagram e përshëndesim, ka Trokit. Do zihemi se kurse ta marrim, po nuk ka. Jo, ajo do të qëndrojë tek orë në studio, kjo është pak po e sigurt, kështu që është një trofe. Një trofe, vërtet është. Ndërkohë që Brenton, do kohën e ti dhe me të drejtën e madhe që të përgatitet pjata ashtu siç duhet, ne me të drejtë ju kërkojmë ju, mikesha, miq, burra, gra, recetën në ekran. Recetën, okej. Po çfarë doje ti? Nuk e di se çfarë. Recetën, ja të shojmë se çfarë Sara mësoi nga shefi, e mban mend ti pa e parë? Sigurisht. Hajde një tani shikoje, bëj kështu se ta beson njëri. Avokado dhe karkalesa. Jo, më lutem. Atë, lule lakër. Po, e ti ka nisur me karkalesa dhe avokado, për dy persona ju duhet një lule lakër. Unë do t'i jap tet karkalesa. Sa mesatar mi jep një avokado. Një avokado. Një lajm, një çep, një thelpi hudhër, kosto e armal jepi. Po kjo limeja ç'a është, moj? Lajm. Avash, avash. U shkrit, u shkrit. Limonat e vegjël. U shkrit gati këta, 600 lek. Avash ose kemi gatuar ja gjithë kohës lime, se ti jam që është lajm. Lime. Pa, është kjo. Nuk jam kundra. Limen, lajmë nuk të shkuajmë Shqip. Nuk je kundra. E di si është diskutimi gjithmonë për letraren, që edhe termat ndërkombëtar të shkruen si që ne i themi. Për shembull, nuk bën sens. Sugjerohet që lajmi të shkruhet lajm. Nuk bën sens, ama. Lajmë, jo. Të shkruhet Shqip. Jo. Lajm. Është diskutim që ndan njerëzit akademikët, por në shumë vende të tjera i rin rigoros gjuhës, do thoya shqipes, edhe ajo duket sikur ne personalizojmë fjalën pastaj, jo, por në fakt termi nuk është ashtu. Nëse duhet ta themi siç është, duhet ta shkruajmë lime. Hajde hapa te pap, pa pa pa. Jo, pjesë normale se ti po të shkosh në Itali, ato janë çdo gjë të përkthyer në italisht. Po, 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 po. Asnjë ti po të thosh. Çdo shtet ndoshta ka karakteristikat e veta. Tani unë nuk dua ta standarden, por më duket se me rregullore kështu është, pasi se ne kurr nuk e kemi zbatuar. Për shembull, ku themi kemi të ftuar sot Backstreet Boys, nuk thuhet në titra kemi ftuar Backstreet Boys, po Backstreet Boys. Kështu është në zyrtare. Po no tani, o Sara, unë po them është kështu, ti thua jo. Jo, pa shiko, realisht ata nuk e kanë emrin ashtu, ama. Moj vajz, ne kemi shipën ton. Po jo gjithë njerëz, jo të gjithë mund ta kuptojnë atë që thotë. Ti mund t'i them lajm, po thot njëri ç'është lajmi. Ja pa të them jep ikinë lime sa e pash televizor. Po se do qeshësh ti me mua. Me pa ashtu ka emrin mora, ashtu ka emrin lajm. Atëherë mendoj se sot e gjetëm temën e debatit në Telequiz. Edhe pse është njësoj sikur ti të shkosh në Amerikë dhe të ta thon emrin Irmel. Po shoh, ashtu ka thonë ai, si ta thotë Ermal. Dhe po ti atëre pse vazhdon këngul edhe i thua Ermal? Vazhdon t'ia mësosh ashtu siç e ke. I them këngul për ti menon, po ai nuk e thot Ermal, po thot Smell Mountain. Kjo është ideja. Gjithkohë që ishin deri gjithë
thrisim me theksin e vet toni. Po pra. Jo toni si siç thon Shqipëri. Ore mua amerikanët, dëgjoj Sara se e morën shumë seriozisht. Amerikanët më thon Smell Mountain. Mbaroj filmi. Kjo është përshtatje. Pse do ishe më tipas? Ah, çu dashkë, ë? Jo, jo, nuk e doja këtë. Apo italianët Profumo di Montagna. Kështu do ti. Aroma di Montagna. Ja mos e bëjmë parfum. Nuk është normale, valla. Aroma di Montagna vieni qui. Punto nero, punto nero. Mirë, mirë. Olio con mare, olio con mare. Ah, s'do. Elim shtrojmë tani dhe përzim. Gjithë pjesa që po bënim mua vetë ishte shtërimi i tiganit. Prandaj, prandaj u kuptuam, shkeli syrin e djathtë. Ky ne kapëm të të majtë. Nuk është vetëm nga Zoti. Ja, po shih pa hidotët. Me ato kanë të picitat e fiksuar sot mos jaj nuse se ku jemi, një familje, një shtëpi. Atë. Marrë një lupë. Yes. Dhe mundohemi të ndajmë pjesët e forta. Jesh qesha dhe më shkrimi. Se ka mbaruar shefi, po thuajse? Po, dhe jemi të pjesë e edhes në pjatë. Mundohemi ajsa kemi mundësi, peqim. Por e të gjitha mundësi të kemi dhënë, me ajsa kemi, thotë. Qa do më shumë? Shpirtin të kemi dhënë, dashurin të kemi dhënë. Po shko thonë shpirtin më më? Pasionin të kemi dhënë. Një jet privat nuk do t'ishtë dhe kemi, thoshtë e brendë. Po, ja, ja, ja më shumë të jati. Të dy, qëfar mesajsh japi në ekran. Të diti. Po qëfar mesajsh, po qëfar mesajsh të gjithë në mënyrë sekretivi duam të gjërat tani. Jo, unë nuk dua. Po lari më këto modestira. Dua një helikopter. Dua këto modestira në ekran. Dua helikopter më tani. Kot. Po pra, e shefe do diçka. Pse bën kot? Okay, ato ka kalecat, mund t'i peshosh të mua se Sara thot që i ka alergji, me sa di unë. Po i ka alergji ti, po mirë më rregull. Nuk ka problem. U bën ka, ti të thot. Ka problem, jo. Mos guxo. E kemi në dorë vetë si i hedhim. Haj do, haj. Si shta, haj plas. Haj gjitha. Nuk e dua, kur zjemi, kur jemi të vegjel. Jo, nuk, në fakt, kur ishim vegjel, nuk zjeshim, ishte direkt, mami! Në këto rukëtim, ka gabime. Ka edhe probleme, sepse jemi në transmitim drejt për drejt. Për një gjë është për ta vlerësuar Brendonin që gjithmonë ja del në kohë të sjellë pjatën, ndonjëherë kur ja lëm kohë në quiz mbaron në 3 pa 5, do bëj dekor, da frigoriferi të nxjerr ndonjë patëllxhan andej shtesë, siç rroj pa karrotën. Siç bën ca fije, ca lule. Po, po, po. Edhe njerëzit tonë ore ky sikishte këto në recetë. Po ky nisi me 3, mbaroi me 13. Ore, ku doli kjo kështu? E po shikoj shtesat që bëjmë. Shtesat që bëjmë janë thjesht, po themi s'ka asnjë kosto shumë të madhe. Po, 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 po. E vërtet është, por teksa merë dekorin e fundit final, ju kujtoj edhe njerë, 069-92-92-646. Nëse do një t'i thoni Sarës, Sara ime. Nëse do një thoni mua, Ermali im. Agapi mu, telefon. Një sekunde, nuk përkasim as kujt. Nuk përkasim publikut, pedhja. Sto publiku? Sto publiku, sto 13-30. Po pisim greqisht me tekst spanjol, në t'i gjuat, sto publiku. Ti di greqisht shumë mirë, unë. Po, si mund të ishte pjata sot me greqisht e gjitha, e thua dot? Ja, test! Po ma the, Sara Gjorteni, e gjitha, si ishte lulelake, lulelakre t'i garnisu me kakaleca. A, jo, nuk e them dot. Unë nuk di greqisht mirë, unë di ta lexoj, di ta përkthej, di të komunikoj. Unë e di që lulelakre se thot njëri. Por, nuk e di shkë qështë. Si doj, kush e di lulelakre të thot? Po, qire, pedhja, jemi në Shqipëria dhe do klasin Shqip. Hajde. A di se s'kemi shumë kohë, se të ngordha. Ja, ikëm, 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 ikëm. Jemi e 0-1 në fakt. I kemi hyrë një minutë publiku, s'ka faj. Regjia gjop, bëni gati gjopën për Brendon Spahiun. Ku shkonë në nësë? Kemi një gabim fatal. Iku moj. Kemi bërë një gabim fatal, kemi lugë. E, mirë, mirë, s'ka gjë. Na duhet piruj, mo. Po lejmë me lugë, mirë është. A ma nëse mund zi jetë, a thashtë që shku gabim fatal. Jo, më t'i zotri, do ashtë ka kalese dhe avokado me lugë, nuk bëhet fjallë. Nuk bëhet fjallë, urdhëro. Shpete, shpete, qëkojmë edhe me planet e regjistë. U, sa pjatë e freskë që duket. Kjo është përfundimi i pjatës. Ti është bëni kujdes tek përpunimi. Bo, grini mirë lurin lakrën, mos e lini shumë në tiganë. Kaq. Kombinime që mund t'i shtoni në zetë apo gjithçka që duam e kemi në pjatë? Ajo që duhet e kemi. Okay. Si thash, mund të zëvendësoni lule lakra me brokoli. Po në momentin që shtoni brokolin, do ishte mirë avokadon ta zëvendësoni me diçka tjetër. Je pjerë mal për ata që në Instagram e sigurisht do diki vetëm këtë pjesën, lule lakra është thjesht si kuskuse, është si kuskus me rende. Thjesht duhet të shtoj iden, se ndoshta njerëz ka shumë thjesht ta bëjnë, nuk është i pjatë vështirë, thjesht të shtosh iden, po si nuk ka shkëmbë ta bëjmë. Po. Mirë, të lumshin duart. Faleminderit. Do të na japësh një minutë shtesë, do bësh diçka për mikeshat tona. Rikthehemi pas pak, kemi shumë dhurata, unë dhe Sara këtu jemi. Ciao. We'll be right back.